Qeveria dhe Parlamenti Putinian, ndërkohë që kalojnë buxhetin e vjedhjes taksave shqiptarve, ushqejnë veç oreksit të tyre dhe atë të oligarkëve. Së fundmi kanë vendosur që t'i ofrojnë të pasurve dhe të fuqishmëve pikërisht copat e fundit territorit shqiptar, ato të zonave të mbrojtura, që ata t'i shfrytëzojnë për resorte, për ndërtime, për fitimet të tyre. 12 deputet të Partisë Socialiste kërkojnë ndryshimin e ligjit për zonat e mbrojtura, me qëllim hapjen rrugë të investimeve në ato territore që aktualisht janë të ndaluara. Në nenin 42 të ligjit aktual bëhen ndryshimet në shkronjën P të pikës 3 dhe pas fjalës veprimtari tradicionale shtohen dhe fjalët veprimtari ekonomike. Ju bëj thirrje 12 kolegëve që ndoshta nuk e dinë dhe se çfarë kanë firmosur, të tërhiqen nga kjo nismë dhe mos bëhen vegla të interesave të Edi Ramës që fshihet mbas premtimeve të tij për shoka kombëtare apo ndërkombëtare.